duket topullin. Zotri Topulli, kërkoj falje, si duket ju mbetëm pak bërgj, shpresojmë që tani e keni të rregulluar edhe rjetin, nëse ka mundësi. Po, nuk e dija, dëgjoj mirë, ja. Tani ju dëgjoj mirë, zotri Topulli, po. Atëre, për sa i përket censusit të 2023-shën që po thosha pak më parë, ka problematika sepse paraqet përgjigje të pa justifikueshme logjikisht nëse e krahasojmë atë me censusin e 2011-s. Unë e thashe pak më parë, nuk e di, jam dëgjuar, jam marrë me studimin e kësaj çështje dhe kam pas pjesë të doktoraturës time studimin e çështjes së censusit. Tash ajo që duhet ku është problematika e që ka paraqitur. Nuk mundet që 420.000 shqiptarë si që janë larguar nga Shqipëria, apo janë më pak se 2011-ën, 483.000 të jenë musliman. Nëse ka rënje të besimeve fetare, pra të deklarimit të përkatësisë fetare, kjo di përfshi të gjithë. Që ma nuk kam të bëjnë dallim të kemë një rënje me 30% në krahasim me të tjerët që kanë shumë herë më parë. Kjo para, e kjo. Nëse shikojmë anketimet që janë bërë për çështjen e deklarimit fetar në vit, unë jam marrë çështje, edhe një, madje edhe një anketim i fundit që është bërë në 2024 nga një fondacion i huaj që është në Shqipëri, të gjitha ato anketime që bëhen në mënyrë shkencore, sigurisht nuk kanë saksinë e censusit, kanë ato plus minuset e veta, por tregon një lloj realiteti. Të gjitha këto anketime nuk të regojnë asnjëra prej tyre mos deklarim që shkon deri 10% apo besimtar të pa cilësuar që shkon deri në 14%. Do të thotë që ka një problem me censusin. Ma di edhe vetë anketimi që ka bërë në vitë më heshme nuk ka deklarimet të tila. Okay. Atëherë, ku që nërën problemi? Nërën problemi e vetë censusin që jetë oke mënyra e realizimit në teren, në kam qenë vjetë pjesë atyre të të pytur në njerëzit e censit, dhe kam parë defekte të tekstuar në to. Nuk e ndekur procedura të cilët i parashikon censusi në mënyrë të plotë. Qartë, zotri Zotaj. Nuk e në mënyrë të plotë të regullë. A ka mund ti me më dhamë përgjithë, zotri Topulli, si duket e ka ende probleme me rjetën dhe do ta kemi pas pak, por unë do të ndalësha prapë në studio, si duket e më petëm përgjithë dhe zotri Zotaj. Zotri Zotaj, qëfar me ndoni? Apo braktisët komplet feja, tash, jemi në këtë pik. A me ndoni ende se censusit nuk është bërë në formën dur, apo thjesht njerës po gjenë qëtësi edhe në gjëra tjera përveç Zotit dhe po e braktisin fejnë. Nuk jemi të folë për fejnë islamet, kuptop. Është e qartë për gjithë shka që folëm rrëth historisë, fejnë islamet, ndikimit, lidhja prizrenit, i kena diskutu dhe merët. Ta një qështja o kjo, në këtë moment, shekullë njiste një, qëfar po ju bën feja, mirë ose keqë që ata të braktisin apo të futen? Mas pari dhe shatë kapim në disa nën fjalë që u thanë gjatë fjalime, edhe ndaj zëtrisë që e kam në kra, po kryesisht klerikët dhe sidomos ata musliman, gjatë ligjeratave dhe tyre përdorin gjithmonë terme nënçmuese ndaj atyre që nuk janë si ata. Kjo është një nga shkaqet që njerëzit revoltohen dhe nuk shkojnë. Pa terme, zëtri Zotaj? Po termin ignorant, termin pa besimtar, jo i pa fe, i pa jo adekuat, më dhafë nuk mund të caktoj a i kush është adekuat, nëse cenzusi ka dalë prej poplit, atëri një njëri i poplit ka të drejt, edhe një qytetari thjesht që ka dhëmë po dhe jo, ka të drejt i api mendimin e ti pse ka thëmë po dhe jo. Dhe nuk është hoxha me caktu, asë priftja, asë kush, po në këtë rasht, jem duke folë, zëtëni nuk të ndërpreva. Nuk të pas të ndërpreva, mëso, mësë pari të gjohë se nuk jemi në gjami, këtu jemi në studio. Ja, kësë është në gjami. E edhe a i tjetër, kush do qëftë. O, zëtëri, unë zëtëri, me parë më kene ndërpryrë, me ka ndërpryrë se nuk ka pas mundësir të folë, dhe qëfar kam të nëmpisa me madhe, nuk është dëgjuar, apo nuk është... Ti ke probleme me krenarin e vrejta, se po jap edhe unë një para gjukim timin dash, po më lejoj që ta mbaroj, unë nuk ndërryj tani, kur të flasësht e. Jo të ndërryj se nuk mund të flasësht gjirat pasakta. Mirë, ne jemi në debatë dhe neve nuk do në... A është e sakë, asë është e sakë, nuk e përcakton ti. Asë unë se përcaktoj të në, unë mund të kundështoj, po saktësin e cakton a i që të vjenë mbrapa ose a i që të refuzon. Unë të kundështoj me fakta dhe me prova, unë po të kundështoj me fakta dhe me prova pas saktësin. Mësov, zotni, të dëgjosh edhe mendimin e tjetërë.
Okej, okay, po zoti zotaj mund ta thuani deri në fund mendimin apo pas kalimit. Jam duke thënë mendimin tim. Një nga arsyet. Do t'ju krijojmë hapësirë më një herë, vetëm ta dëgjojmë zoti zotaj. Një nga arsyet që njerëzit e braktisin, unë mendoj ashtu, është pikërisht fjalët agresive të cilët herë mbas here i kanë përdorur sistematikisht klerikët gjatë ligjëratave të tyre. Okay, a ta bëjmë një interaktivitet, më lejo të marr konfirmimin nga zoti Topulli, a ka pasur ofendime nga klerikët fetar në xhamin këtë rast? Mërti edhe këtu ke pas, edhe këtu momentalisht. Po. Ofendime për cilat? Sepse ka edhe video nëpër TikTok, a? Shihen edhe ato, ka qarkullojnë video të ndryshme edhe në TikTok. Shiko, kjo braktisje e para një herë do të bëjmë dakord, e para do të bëjmë dakord, a ka braktisje të fesë, a nuk ka braktisje të fesë. Pastaj cilët janë arsyet, hajde diskutojmë më mbrapa. Ajo që po ndodh, jo vetëm në Shqipëri, po edhe në botën e botës, nuk është se ka një lloj braktisje të besimit fetar, por ka largim nga feta institucionalizuar. Pra njerëzit janë më të prirur të kenë një besim individualist, ashtu siç është edhe shoqëria e sotme, se sa të jenë pa besimtar ose ateist. Çështja e ateizmit ka qenë pjesë e një ndikimi të shekullit 20, po themi kur ka qenë kulmin e vetë të modernizmit. Sot jemi një periud që quhet postmodernizëm dhe njerëzit janë të prirur më tepër drejt një fetarie apo një spiritualiteti individual, duke krijuar një lloj largësie nga institucionet fetare. Por pra, e pranoni zotri Topulli, po e pranoni që ka më pak njerëz në xhami?